Ne e kemi thënë dhe i kushtojmë rëndësi kësaj pjese, qëllimi pse Zoti e obligoi femrën të mbulohet, cili është? Që mos bjerë në sy, që mos tjetë tërhejtëse, që mos tërhejtëse vëmendjen, që mos ta shqetësojnë. E ti, kjo ka qenë qëllimi i fesë. Për këta është çdo gjë që çon drejt kësaj gjëje, tërhejtjes vëmendjes, rënjës në sy, mahnitjes, joshjes, bëhet haram. Për këtë arsye edhe kjo gjë normalisht është ndaluar, përveç se nëse është për arsye shëndetësore. Ka raste që e trajton lëkurën e saj në forma të caktuara, sepse është trajtim mjekësor për shkak të puçrave, për shkak problemeve që mund të ketë, atëherë është çështje tjetër. Më që ta bëj këtë se do të dalë në publik, se do të takoj njerëzit, se do të duket, atëherë ka rënë ndesh me një nga qëllimet e obligimit të hijabit për femrën muslimane. A mund t'japim ne gjykim për një motër besimtare që e bën një punë të tillë? Jo, ne nuk gjykojmë për njerëzit. Themi ky veprim është i ndaluar kaq. Sepse jemi në një kohë që elhamdullahu që motrat muslimane falin namaz, elhamdullahu që motrat besimtare janë praktikuese të fesë. Pastaj pjesa tjetër inshallah taala vjen duke u ndërgjegjësuar, duke i kuptuar gjërat më mirë etj etj. Por haramin nuk e bëjmë halal, dhe halalin nuk e bëjmë haram. Gjykimi është ky. Pastaj se çfarë bëjnë njerëzit, pastaj inshallah gjërat vijnë duke u kthjellu, duke u qartësu, duke u rrit besimi etj etj.